Me bidona e kova në duar, banurët e lajgje sërej në fshatin Marka Toma të lejshës protestua në qëndër të fshatit, duke kërkuar zgjithje e problemit të furnizimit më ujtë të pishëm. Ky është momenti kur banorët e lagjës rej në fshatin Marka Toma i Telejës që në rralë për të mbushur ujë për shkak se ujësjetë si i ri, i cili kushtoj miliona euro nuk është vën ende në funksion, dërsa nga ujësjetë si vjetër nuk rrje dhe pik ujë në qezmat e tyre. Si pas banorve, situata bëhet të jetë e vështirë sidomos domos gjëtë sti në Soverës, pas edhe pse ujësjelë si i ri ka përfunduar, rreth 60 familje të kësaj lajgje mbeten pa pikën e ujtë, si shkaki dimensionit të një tubi që bën furnizimin e kësaj zone. Pa pikën e ujtë. Po kur të në ishet ki ujtë, ma kur desim na të në vera, kjo punë është ka herë. Nuk kena ujtë, vinë shokë për ditë të shpia për punë ujësjelësit, as ujësjelësit ri, as ujësjelësit vjetër. Shpikimi të në ashtë se kanë vunë tubin e kryesorë nga poshtë, ka ndalë dhe aty lartë, e ka lidhë gjënë të vjetër. Së dhe natën rrimën rralli, të të ushtu me njëri tjetin gjithë pa se cili, kush po mu shpagurit e ujtë, gjatë verës dhe... shkatrun uh -huh. në shkatrunë për shdo vjetë. Për shdo vjetë është të kjo situatë. Ata thojnë se këna vonë një të për diametër më të vogël e nuk në afërrizën. Ta vejnë diametër më të madhën e në afërrizën e si lajë. Me atë ujtë si aty të mosh me kova, për me mosh i bat me ujtë, ujtë si Atyre u duhet të shëndrojnë në radh në temperaturat që i kalojnë 20 grad për të mbushur uj, pavërsisht se e paguajnë regullisht faturat e ujt, por nuk kanë as një pik në shtëpi. Pagu ujt regullisht shtetit nuk ja kam 100 dollë këbërsh. Kena libresat të tanë paguajnë, paguajnë regullisht për shdo muj ujtin. Thonë do të anërshmë, po së kur e sësë të thonë keni uj balë e uj këto nuk vjenë. Banorët thonë se të gjithë janë në djeni për këtë situatë të vështirë që po kalojnë, por nga njësia administrative e zejmenit apo firma që po bëndë dërtimi në ujësielë si të ri, nuk po ujapin as një rrugë zgjidhje. E diri në zgjidhje në situatës, banorët e kësa lajgje do të vjojnë të thahen për pikën e ujtë në stinën e nëzetë.